Politika në Gjerman ngritën ndollime e rastin e përvjetorit të 500 të Reingetsbot ose ligji i birës së pastër. Pjesë e festimeve të mëdha në qytetin e Bavarisë ishin edhe kancelaria gjermane së bashku me disa antarë të parlamentit gjerman. Në ceremoni, kancelaria gjermane ju drejtua turmës me disa thënje për birën nga njerëz të famshëm. Reichskanzler Bismarck hat dazu einen Në një shkrim të tij, Bismarku shpreh disa dyshime të tij, i cili thoshte: "Të flasësh keq për qeverinë është kërkesë themelore e birrës gjermane." Birra është pija ime speciale, është shumë bukur ta shijosh birrën duke pirë në një kup tradicionale bavareze. Prindrit e mi kishin një motel të vogël në pyllin Bavarisë. Unë u rrita me birrë si dhe kam shërbyer për vizitorët. Të gjitha studimet e mia i kam paguar duke punuar si kamariere, prandaj më pëlqen shumë birra. Sipas ligjit të pastër, birra duhet të bëhet vetëm nga tre indigjenë: hedhje, ujë dhe birrë. Edhe pse ky ligj nuk ekziston më, për shumë prodhues të birrës vazhdon të mbetet një traditë e rëndësishme në Gjermani.